أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن شئت سهلا وبعد. فلندرم الله المضرور تبارك وتعالى تشوشي بركات لارت مضري ستي صلوات والسلام ادرغوين بيغامير محمد صلى الله عليه وسلم فاميل ستي شوبتتي
dhe të gjithë atyre burra dhe grave, muslimanëve dhe muslimanëve, të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën e atij burri të madh deri në ditën e sodit dhe ata që vijnë pas nesh deri në ditën e kiametit. Pastaj të ndëruar vëllezër, edhe me te im në surën As-Sad. Dhe para vetës kemi tri fragmente. Jemi nga jeti 27 deri në jetën 40, 20, të kësaj sore të bekuar. Ku i madhi Allah Azza wa Jall ne cek tri fragmente, tri pjesë. Fillimisht, i madhi Allah te bareke wa ta'ala, pasi që më lart, i kërsnej rënd, edhe i tarët me kas, me thekst të veçan, por edhe të tjiret, jo besimtar, në përgjithësi të cilët e harrojnë ahiretin botën tjetër, nuk lodhen fare për te, se për ta dhe të kejnë dënim të rënd. Në vazhdim, i madhi Allah të cekë disa argumente për vërtëtsin e ringjalljes, për vërtëtsin e ditës e kiametit, shpërblimit edhe ndëshkimit, për të cekur me pas se njerëzit e mirë, besimtar, njerëzit besimtar, nuk janë të njëjtë me njerëzit jo besimtar, sikur se që ata të cilët punojnë vepra të mira, nuk janë të njëjtë me ata të cilët bëjnë fesadë në tokë. Për të sekur me pas, dy fragmentet dy ngjarje të Sulejmanit alayhi salam. Fillimisht shkojmë tek pjesa e parë, e cila është e veçuar dhe është e futur në mes në dy tregimeve. Tregimi të Davudit alayhi salam, i cili ka lejë më lart, dhe tregimi i dytë birit i tij Sulejmanit, i cili vije më pas. Këto ajete nga jetën 27 deri në jetën 30 janë deri në jetën 29 janë si ndërhyrje mes dy tregimeve. Ku i madhi Allah Azza wa Jall, nasaudhu billahi min ash-shaytanir rajim, thot: "Wama khalaqna as-samaa'a wal-ardha oma bejnë huma batila, dhali ka dhannu lëdhine kefaru, fa wejlu lëdhine kefaru minë në nërë." Qilin dhe token, dhe qëfar ka më styre, nuk i kemi kryuar këtë e këtë, shkel e shka. Nuk i kemi krijuar. Andaj edhe njeriu, pjesë e kësaj gjithësie, nuk është krijuar këtë e këtë. Gjërat e kota jenë të pakuptimta. Andaj nuk i përkasin lartë madhërisë Allahut. Një të urti absolut, të gjithdijshmit absolut, të menxhërit absolut, nuk i përkasë. Andaj s'ka mundësi të jetë këtë e këtë. Por Allahu i ka krijuar qiell dhe tokën dhe çfarë ka mes tyre për një urtësi të përkryer. Me urtësi të përkryer. Në mesin e këtyne, krijesave ka veçuar njeriu. Nuk ka të Zotë asgjë këtë e këtë. Këtu krijesat të cilat i shofim ne, edhe shumë prej tyre i dim, po edhe shumë me shumë ka tjera të cilat nuk i dim. Prej tyre përfitan njeriu, o drejt për drejt,
och në mënyrin direkte, që kemi të cekë sa herë. Për njeri për qëfar është krijuar. Njeri ju, në këtë dynja, asë është krijuar për të përfituar, asë është krijuar për të humbur, për të dëmtuar. Asë nuk është kriju, asë është krijuar asë për të fituar, asë për të humbur. Asë për të fituar, asë për të dëmtuar. Njëra për tyra është, për që a kriju kë njëri? A kriju për të përfituar, apo për të dëmtuar? Të themi së është kriju e për të dëmtuar, atë nuk është drejtësi e Zotit. Nuk i përket cilësi se Allahot, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahuf, El-Hakim, El-Kerim, nuk i përket. Mëshirë së pa kufishme të Allahot, bujari së Allahot, fisnikri së Allahot, urtësi së Allahot, nuk i përket. Me kriju njeri unë me sjellë këtë dynja për të uajtur, se që mendojnë disa njerës. Njeriu ka ardhur në këtë dynja për të huajtur. Jo. Sepse po të ishte ardhur njeriu në këtë dynja për të huajtur dhe kaq, atër ku është drejtësia, ku është mëshira, ku është bojaria, ku është fesnikria e atij i cili ka krijuar njeriu? Andaj kjo është e pamundur. S'ka mundësi të jetë. Po të themi të fundit se njeriu është krijuar as për të përfituar e as për të dëmtuar, po dhe kësë është e vërtet, s'ka mundësi tjetë e vërtet. Sepse ne shofim njerës në këtë dynja, të se të përfitojnë për i dynjas, por të tjirë dëmtohen për i dynjas, po të njëjtit ata herë përfitojnë e herë dëmtohen këtë dynja. Andaj, nuk është e vërtet as kja. Atëherë mbetet e para. Njeriu është krijuar në këtë dynja për të përfituar. Nëse është kështu, dhe kjo është kështu, njeri ju është krijuar për të përfituar, e qka përfitan e këtë dynja? Qka përfitan njeri ju në këtë dynja? Kurse nëse një di për të është të bardhë, 3-4 nxeza. Nëse një dit është e lumëtur, një di tjetër është e mirë për të. Qka përfitan njeri ju pra këtë dynja? Po njëri përfitan, nuk diskutohet se përfitan. Ama përfitimi i ti në këtë dynja është i përkashëm, është a faqëkort, nuk është i plot. Pastaj këtë përfitim është i mbushur me vuajtje, me telashe, me sakrifica, me mund të madhë, me stres, me gërkesa, me mërzi, e tjerë, e tjerë. Jeta ti është mbushur, natyrisht në relative, kush ma shumë e kush ma pak, por asni nuk pështon për tyne. Pas të këtu të mira, ta mën për i zanë njëri ju, për i kem për i dore, ose më në shfridzan, o vdes, o e lojnë ato, o e lënë kë. E atëherë, pëse të krijohet njëri ju? Pra, për dire sa njëri ju, është krijuar për të përfituar. Dhe në këtë dynja nuk pas ka mundësi me përfituaj tamam. Atëherë, me dhe e mas, duhet jetë një botë tjetër, ku vërtet njeri përfitën për sajna. Ku vërtet njeri përfitën me përfitime, nga të cilat nuk ka pasoje, nuk ka efekte amësore. Përfitan përfitimet të cilat nuk kanë kofe, nuk hargjohen, nuk shterë, nuk humbin, e tjere, e tjere. Pra Allah i madhruar, pa dërë një abu me dije me kazve, fillimisht, mi si e largumente që përharojnë aheretin,
se në këtë dynja ka shumë argumente që të regojnë se ahiret është domosdoshëm. Nuk bën pa ahiret. Edhe nga ana logjike, nuk bën pa ahiret. Është jeta tepër pa kuptim, totale pa kuptim. Po mos të gëstën të ahireti. Dhe më pas të ashtë pak si argumente tjera. Pra, Allah i madhruar, o, ju njerës, nuk e ka krijuar tokën dhe qiejt dhe çfarë ka mes tyre, këtë këtë, por e ka krijuar për një qëllim madhështor, final. E ka krijuar që njeriu ta njefë Zotin e ti. E ka krijuar që njeriu të thët la ilahe illallah, po të shfrytëzoj të mira të Zotin këtë dynja. Sepse për te i ka krijuar, ama ta njef krijusin e kësaj gjithësie. Ta njef fuqin e këti krijusi absolut. Dhe ta pranoj njeriu se qaj krijus, dhe qaj gjithë mëshirë shumë, që katë shumë e ka mëshiru njeriu, dhe katë shumë të mira e ka sjell njeriu pa i lyp kur gja, bash kur gja pa i lyp, as një cent, gjithë të mira, Njeri u kërë smurët një botë së oksigen me shku me marrë dhe të pagu 10 euro, e cila botë së oksigen hargjohet për pak orë, apo ma pak a ma shumë. Ndërsa njeri u në këtë dynja prej i qilin, derit vdes e ka oksigenin gratis. E ku jenë të mirat e tjera? Që ka pagu njeri u për to? Pra ta pranej njeri u se kë i gjithë më shirë shumë, apo më shirë plotë, Këj i urt me këtë urtësi të përkryer, me këtë precizitet që ka kriju këtu krijesa, ka që të mira dhe sila në vendin e vetë duhur, ai do të adhorohet. Ai do të adhorohet. Ai meritën të adhorohet. E jo idhujt e statujat, e guri, e druni, e tjere tjere. Pra që në nënkuptën, Njeri ju të jetoj brenda fjales La ilahe illallah Duke besuar Zotin Hak të bareke vë taala Ashtu si që kërkan i madhi Allah Azzu u gjel Andaj besimtari Krej që ka shëf këtë gjithësi E shtyjen e shpinata Në forcimin e imanit Vetë sa e forcohet e shtohet imanit Që ka të shëf këtë gjithësi Sepse shikan me nurin e imanit Me dritën e besimit, e shtohet imani, forcohet bindja, ndajtë madhët Allah, dhe falëndëran Allahun, e madhëran Allahun, i nënshtrohet Allahut, i për ullet Allahut, dhe krejt mira që i shfrytëzon në emër të Allahut Azza wa Jall. Dhe kuptan se krejt kjo ka urtësi, dhe thëtë subhanake ma khalaqtaha dhe batila, zoti jon, nuk e ke krijuar këtë gjithësi këtë këtë. Por të tjiret, dhalik e dhanu ledhin e keferu, të tjiret, të cilet kanë po kufër të mirët atë atë mirët për shpirtin e vetë. Ata mendojnë se këtë dënja, këtë qilë dhe këtë tokë, dhe shfar kanë me styrë dhe në to, është këtë këtë. Këtë këtë. Ska ndë një synim madhështorë. Por cilë është synimi, qëllimi të në kryesave, që një të knaqemi, që një të shfrimi pëshat tona, që një të ashfrytëzojmë këtë dënja, të knaqemi sa të jemë këtë dënja, sepse masaj s'ka kur gjëma. Po kej bje këtë këtë që në ka kryu këtë gjithësi. E Allah po të dhali ka dhanë në ledhin e këtëro. Kryimi i këtë që i dhe i tokës është mendim, bindje, e qëfarve jo besimtarve. Ata me ndojnë kështo, për ata se kanë gajle për ahiret, se kanë gajle për gjina dhe për sevap, se kanë gajle, se kanë gajle. I grahin, që ta kanë a bënë, që ta kanë mëse bëdhe hajtë mëse lëbë. Mundohu mi përmbajt ligjeve që ti shteti vendi ku jetën, për ndryshe, krej që ta kanë a grahin. Sepse një jetë e kje. Kjo është e slagani t'yne, pika që kotra dhe shumë thjeshtë. E Allah i madhëruar i kërcënë në rëndë. Rëndë!
فويل للذين كفروا من النار. اهتمير تتمير تتسلت كان بو كفر كان مهور الله كان بو شرك وس كان بو كفر الله وس كان بسور سدوهت الله وس كان بسور ديتني كياميت رجال بغاري ذن ينجنيت جهنم وس كان بسور بيغمبرت حق وس كان بسور كتابت الله حق تبارك وتعالى تميرت أتتميرت ميرت أتتميرت بريزيارم تجهنم كده تجيناتا أبا كردو تهيدن زياب تجهنم لا إله إلا الله vetë se kanë bërë zëllëm, vetë se kanë bërë zëllëm, gjithë të argumente që ka sjellë Allahu, dhe prapë me thonë kjo dynja, këtë e këtë, ha, pi, knaqo, shri jep shëtën te, sepse ne dek e kena, njët e kena, dhe të mqojnë këtë dojnë, kur desë të mgjujnë këtë dojnë, a unë gjallë kush me na të regua, o këthi kush për asaj botë me na të regua, ka mira, keqë tjere, tjere, a ne, grahe, grahe. Po ta mërmendja se që është të grahe, veç mirë nuk ka me dalë, por ka me bo vonë, ama te për vonë, sa që nuk ka me të dalë ilaqë. Kështu mendojnë ata që nuk besojnë, edhe nëse din shumë nga kjo dynja. Din nga dynjaja, por nga realitete nuk din. Nuk din, nuk arrin të kuptojnë, thelbin asaj, për çfarë është krijuar kjo gjithësi, e ku dija ti ne? Ku dija ti? Ku dija ti njeriu që nuk arrin ta kuptoj thelbin, esencën e krijimit të kësaj gjithësie? Pse u kriju kjo gjithësi? Pse? Çdo do që t'je, për vetë e kanë, e ne falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na ka udhëzuar me këtë nur dhe dritë qellore. Në vazhdemi madhe Zatë të barëke o të halë, të regonë për parimin e ti të drejtësis. E parimi drejtësis është që njerëzit mos të trajtohen të njëjtë. Sepse nuk janë njëjtë. Nuk janë njëjtë. Mos të barazohen njerëzit. Pa edhe në sytë njerëzve në këtë dënja, me ligjet e njerëzve, mentalitetin e njerëzve, i thua dikuj tip e barazan kriminelin me viktime, tip e barazan kriminelin me njerën e pafajshëm, e që nën këpton është akuz në i teje, së është drejtësi me a barazu kriminelin me njerën e drejtë, dhe të pafajshëm. E Allahu tha të barak e vëtala, em në gjallu lëdhina amenu, o amilu salihati kel mufsidine fil ard. Em në gjallul muttëkine kel fujjar. A me nduat ju. A pja mërmendja juve. Që ne të barazojmë, të trajtojmë njëjtë. Ata që kanë besuar. O amilu salihati dhe veprat mira kanë punuar. Kanë besu Zotin haqë. Pejgamberët të gjithë haq, librat e shajta haq, ditën kiametit haq, gjenitin gjehnamin haq, rëngjallin haq, krejt që ka është kërkuar për i tyre me besu, e kanë besuar, wa amilu salihati dhe kanë ponuar vepra të mira. Ka logikë që ne të bëjmë këta të njëjtë, të trajtojmë njëjtë, kelë mëfsidi në fil ardhë, si kurse ata që bëjmë fesadën tokë. Ti bëjmë barazë me fesat gjinë. Fesat gjinë. Ka logikë. Ka logikë. Em në gjallur më të tëkine ke lë fujjarë. Ka logikë. Ti bëjmë barazë. Ti barazojmë njerëzit e dëvët shumë. Të cilë nga dëvët shmirija t'yne. Jo që nuk bëjnë harame. Jo që nuk bëjnë mkate. Por edhe shumë gjëra të lejuara i braktisin. Nga friga se mësë pëbin në dyshime apo në gjenohet vogla. Se lërëmë me bëndë në gjenat madhë. Mi bëhë ta bashkë. Kel fujjarë me ata të cilët janë kriminellë. Me ata të cilët nuk e kanë dërtë. Fare, fare.
سكندر أهلال أهرام أم كاتي فوغل أم كاتي مال أم دشكوش أم نوك دشكوش بس أكام مندسي مذبرو أبو تاكونا أبو ديمونسيا ذقرحي برا أسلين زيز بابا بوچه سيوية مندسيا متشين بارا زيك تاني عرش فانو كام مندسي متشين تاني عرش بارا زيك بس كام مندسي الناس انو كام مندسي متشين تاني عرش بارا زيك أن كل دنيا سجدت ابن كثير الله يحفظ بشرون كل دنيا نشوف ابن يارز تسلتين فجار كريمينال مكبتي من بلوت في أولاس كريمينال ذا إياب الله في مي إياب الله شندت إياب الله باسوني يحشيل زوت يود تاش كت ياتري نوك كبتان ورتسين الزوت تتير تير مرندسي بو يشاف سكو مجيث كريمت الشمتة شي كبا وش كتش أبي دين سبسا كامن سي إذا شم كريمت تير كبا كنو كدين بور مجيث هاته بل ميافتوين سات دوش كتو كريمت شي كي كبا براب سي براب بفدس بو يتون إلومتون بكو تنات ميرات بفدس باون دشكون كن دنيا نانن تياتر جيميري تتوات شم تقوى سش ثاش اتسلي يوتم që ju ik harameve, por i gjori mundohet edhe disa gjërave të lejuara me ju ik, me ju shmang, nga friga se mas për bie në ndonjë dëshim, në ndonjë sen që asë është e pelqyër, apo e urrejtur, apo është e urrejtur, por në anën tjetër është e sprëvuar, është e dëmtuar, i kam bëzë zëllëm të tjiret, i përvujtur, i përsekutuar, i keqtrajtuar, i nënqmuar, i përbuzur, i shtypur. E tash, këj dëmtuare me dëvëqmerin e vetë, kur me marë hakun, këj dëmtu se zulumqare me të mirat e ti që edhe zote, pa dhe këj kur me marë hakun që e meritan? Kur me marë hakun? Kur? Kur? është e pa mundur këtë dënja me marë se cilë haken e tjetërit. Fundja Zotin nuk i ka lanë këtu ligje, o ju njerës. Nuk është këpë i ligjeve të Zotit. Andaj thënja njerëzve se zhdom ka të kthehet këtë dënja, se pasohet e mkatit të kthehen këtë dënja, se haramet të kthehet këtë dënja, se duhet me lanë këtë dënja para se me lanë e heret, nuk qëndranë. Ja, asë njëherë, se ka bënë Zotat leqë, po kam dënë e dënën pjesërisht, por e lenë për ahiret, po dikën e dënën këtë dënja, e që përbesimtar thejmë një spastran, është spastrin përbesimtarin, është kuptim dënimit për mkate që i ka bërë, me ndë një sprovë të leta të randë, po, për së përflasë përbesimtar këto, për kriminellë, Nuk është këpë e ligjeve dhe Zotit. Pre ligjeve dhe Allahot është që ka mundësi njeriu të ketë shumë të mira në këtë dënja për balë listës e gjatë të krimeve të bëra në këtë dënja. Hësa njeriu ka qenë komandant i luftrave të ndryshme dhe ka urdhruar me vëra me 10, 300, mira ndoshtë edhe miliona njerëzve. Dhe ka jetuar si pash, dhe rësa kanë gërdhë. Sa njëri jo këtë tënjë? Kushe dënajate? Ku mura i dënim këtë tënjë? E këta që vdicin për i tina, këta kur me marë hakun? Kur? Andaj pa tjetër, dëmës dëshmërisht, dohet jetë bota tjetër. Kjo është një epi fakteve të forta, logike, se është e pamundur, thuj ndryshë është total e pakuptim të jetën këtë botë, se kur mështë egzistaj i botë atjetër. Natërësh ka dhe cindra, djetra, cindra argumente tjera, logike, pa e cek argumente shëriatike, se fjalla vjerë, na për mundin tonë, për sabrin tonë, sakrificën tonë, për mshirën tonë, për bojarin tonë, për humanizmin, dhe shumë gjëra tjera, cilësit mira që i kanë njerëzit, kur më shpërbly për tu? Kur më shpërbly për tu?
Edhe ne dua më shpërblim për tu. Krejt të vinë në botën tjetër dhe krejt të në argument se pa tjetër dohet këtë, dohet të gjithë të botën tjetër. Në vazhdimi madhi Allah të bareke vë ta'ala e ce Koranin që për izbret me kazve, ata për shofin ka izbret Koranin dhe për si gjeran se atë, aji është katalogi jetës t'ju. Këto argumente dhe shumë të tjera, aty i gjeni ju. Kitabun enzelnahu i lejke më barëkon, kjo është liber, të cilin ta kemi zbritur të jo Muhammed, më barëk, i bekuar, lijet dëbëru ajatihi, o lijet edhe kërë ullul elbab, kjo është Koran, kjo të liber ta kemi zbrit të jo Muhammed, i cilë është i bekuar, kajt i bekuar. Këtë liber ta kemi zbritur në të cilën është krejt qëfar i duhet njeriut për këtë dynja dhe për botën tjetër. Në këtë liber ka sot të dush argumente që të regojnë për atë që api thëtë Muhammedi këtyne, se bota tjetër është hak. Më dje poja përshkruun ndodhit e botës tjetër. Vetëm qka nuk po i shef. Ashtë në mënyrë detaj për ne e përshkruan, i madhi Allah, ndodhit e njarës e kiametit dhe mëtej, deri futës gjehnem, live në gjehnem, dhe gjenet live në gjenet. Si kurse që kjo aji Koran, si edhe sëpë të dosh argumente shtë rëgojnë për një shmeri në Allahot. Sikurse që këj Koran sjellë sa të dush argumente që të regojnë se si mi jetuar njëriju në këtë dynja. Pra, qysh me fitu dynjan dhe me fitu ahiretin. Fajnë ndryshe, këj Koran është katalog për jetin e njërijut nga djepi dherën e varë. Ma dje nëse vepran, si në bas këti katalogu, bindu dhe kur mësë dësha si kimi qenë i lumë të rëdhën botën tjetër. Për ata Allahu thëtë më shdim, lijet dhe bëru ajati, kjo Koran ka zbritur për të medituar argumentet, për të medituar ajetet e Allahut, ajetet e Koranit, o lijet e dhekkere dhe më nale me mendu, o lullë elbëm, ata që kanë men, dhe i fusin fuksin me të tyne. E që fatë këtësisht, shumë i se njerëzimit nuk kanë men, thuj ndryshe respektivisht, apo thuj ndryshe, nuk i fuqin funksion me të veta, me medituar, me analizuar këtë Koran. Lije dëbëru ajati. Pra ta Hasan Basri ju në komenti të ajeti Koranor, Allah pas pëshëru thët, Korani nuk e ka lezuar me hak, me lezim të hak të vërtet me adhan hakon, a i që lezim hak me dhe në fund, por me meditu ajetet. Sepse Allahu pa thot këtë Koran e kemi zbritur të bereqetshëm lijet dhe beru për të medituar ajetet e Koranit. Nuk i meditoj njerëzit. Për ndryshe po të meditoni njerëzit do të arrinin në rrugën e vërtet. Dhe që gjitha ta të cilet. Apo thë ndryshe nuk ka kush që e kap libër në Zotit dhe e lexon, e mediton, e studion. Për nga jo besimtarët, se për besimtarëve që ka dhe zuj ma dhe zëtë. Por nga jo besimtarët, e që nuk mahnitet para këti oceanit të pafund, të dhamash, të njohorive, para këti bërimit pashtërsh. Të cilit të kësë ka dëna fati kur për jetë, i cilis bëhet i vjetër, asë një. Nuk bëhet i vjetër. I cili nuk ndryshon, i cili nuk më poshtët, nuk mundet, nuk sfidohet në asnjë segment jetës, në asnjë fush, të cilat i cek Koranin nga fillimi deri në fund. Pra Allahu po i thret ta me kas, direkt, apo e thërët njërës të tjërë ju besimtar indirekt, që të këthejnë të këj Koran,
ta meditojnë këtë Koran. Sepse në te kuptojnë krejtë çfarë duhet aty në. Dhe për krejtë çfarë ka nevojë ata për dy botët. Nëse duan ta gjejnë të vërtetën, nëse nuk duan, le t'i grahen, dhe ata i grahen Zotin, atave që grahen me ato tekjet e tyre, derisa o erdhi fundi, ashtu siç o erdhi shëmicës absolute apo pjesës dërmuese të tyre. Me kaq, përfundon kjo pjesë e këtyre ajeteve koranore. Tani, i madhi Allah Azza wa Jall ka lënë me ne tek ngjarja tregimi dytë i pejgamberëve në këtë sure të bekuar. Tregimi i parë ishte për Davudin alayhi salam, të cilin e ceki i madhi Allah e lavdëroj shumë. Shumë e lavdëroj Davudin alayhi salam dhe ceki diç nga fragmentet e jetës së tij. Dhe se si ai u pendua dhe u kthy te Zoti me një pendim shumë të sinqert. Dhe se te Allahu Davudi kishte një pozitë shumë të lartë. Tani në atë cik tregimin tjetër e që është tregimi i birit të tij Sulejmanit alayhi salam. Dhe këtë tregim të Sulejmanit në ndonë Allahu në dy pjesë. Apo në e cekë në dy ngjarje. Shumë interesante. Shumë të përfolura. Që nga kohë e sahabëve dhe radhazit dherë të kohë e sodit dhe ata të cilët shënojnë dhe studiojnë libra të tefsirit. Thëtë Allahu të barëke o ta'ala, mas'audhë billahi min shtanë rajim, pra jemi në jetën 30, dherë në jetën 40, dhëtë ajetën. Ku thëtë Allahu azzë u gjell, wa wahëbna li Davud e Suleimane, një mele abd. Dhe ne adhuruam Davudit Suleimanin. Një mele abd, e e sa robi mirë ka qenaj. Allahu për lavdëram. E ata që lavdëran Allahu, ajo është vërtet e lavdëruar. Ajo është njëri i madh. Ajo është shumë i madh. Ni'mal 'abd. Edhe në jetën e përditshme, në gjuhën arabe përdoret. Kur flitet për dikën që është në mungesë, dhe nëse është pejtë të mirëve, përdoret kjo shprehje. Ni'mal 'abd, ose ni'mal feta. E sa djali mirë është ai, ose sa robi mirë është ai. Buk falesh kështë të ceket, një me lapt, sa njëri i mirë është. E Allah e madhruar, ka thamë për Suleiman alayhi salam, një me lapt. Innehu awabun, vërtet Suleimani, ishte njëri i cili kthehej të kima dhe zëtë. Oshë për qëllim, ishte i badet gjithë fort. Ishte shumë i devotshëm, shumë i sinqert, shumë i përkushtuar në madhrim të madhit Allah, në dhikr, në istighfar, në dua, në pendim. E ka cekur Davud, Suleiman alayhi salam, dhe ja dham Davudit Suleimanin. E ja falu, ja dhurua. Po mirë, Davud nuk ka pasë Suleiman që me cekë Allahu. Davudi ka pasë edhe shumë gra tjera, ka orë në transmitimi se ka pasë edhe 70 gra tjera, edhe 99, 100 gra tjera në transmitime. Antaj ka pasë edhe shumë fëmijë tjerë Davudi, për e ka cekë Suleimanin, sepse Suleimani është me i veçanti. Suleiman është me i veçanti. Andaj ka veçuar i madhi Allah te bareke ve taala. Wa wahabna li Davud Suleiman ni'mal 'abd innahu awwab. Dhe adhuruam Davudit Suleimanin sa robi mir është ai. Apo sa robi mir është ai. Vërtet
ai kthehej të Zoti e adhuronte madhërinë të madhe në Allah. Pra ishte shumë i devotshëm. Tani Allahu Azza wa Jalla pas e lavdëroi robën e tij e cek të dy ngjarje. Ngjarja e parë, tregimi i parë është shfaqja e kuajve para tina. Ndërsa ngjarja e dytë është sprova e Sulejmanit alayhi salam, sprovë me të cilën sprovoi i madhi Zot. Shkojmë tek ngjarja e parë, pasi që kështu edhe ka cek i madhi Zot apo të tregimi i parë, apo fragmenti i parë. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. كويتيت محمد صلى الله عليه وسلم. ضب سيف ترجعوا تتيربه. كور سليمان يو باراتشيت يو تشفاتش يو دولن بارا. نني باس ديتا كواي كواي تراتسس متمير El Gjiad, shumë të shpejt. Ska kështë që akala. Sulejmani alayhi salam e kishte trashëguar baban e tij Davudin alayhi salam edhe në profetësi pejgamberluk, por edhe në mbretëri, në pushtet. Siç ka thënë Allahu në surën An-Naml, وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدَ Dhe Sulejmani e trashëgoi Davudin alayhi salam. وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ Dhe tha Sulejmani, ju njerëz, ne ju na ka mësuar gjuha shpenzve, ne ju na ka dhënë çdo gjë. Dhe vërtet kjo është një begati, fadilet, mirësi e madhe Allahu ndaj neve. E që për to kemi folur gjëra gjatë në komentin tonë të surës së Naml. Sulejmani e trashëgoi baban e tij në pejgamberllok, në profetësi dhe në pushtet, në mbretëri. Pra, u bë mas Davudit pejgamber, dhe u bë mas Davudit një tinku edhe mbret. Pra, ishte mbret dhe ishte pejgamber. Thuhet, këtu Allah pa fletë për kual. Njëherë të nalëm të cilësit e këtyre kuajve që ka cekë Allah. As-Safinat jenë kuajt të një racit e veçantë, të cilët kur nalëm, qëndrojnë në tri kamë. Ndërsa kamën e katërt e ngrejnë naltë dhe vesh me majën e kësajnë atë qëndrojnë. Që shaj bukuria e veçantë për ta. Nuk qëndrojnë tanë kuajt kështu racë edhe qandë. Dhe, kur ju hypa tyne dhe vërsullë sharmikut, nuk ka kush që i kalen. Janë shumë të shpejt. E që kanë thonë disë komentatorë, këtu cilësi të kuajve të veçantë, zakonisht janë vetëm racë e kuajve arabë. Zakonisht. Më rëndësi, fjalla është, për kuaj shumë të veçantë. Ta kuaj, thuhet se këtë kje thuhet këtë jenë fjallit komentatorët Koranit, sahabëve, tabinëve, selefëve. Thuhet se këta kuaj, Davud alayhi salam i trashëgoi pej babait, Sulejman alayhi salam i trashëgoi pej babait të tij Davudit. Dhe e kishte një mall shumë të çmuar, që e çmonte shumë e donte shumë. Zaten, kuajt në këtë kohë, po edhe me herët e me vonë, ishin edhe mjetë lufte. Kjo ishte mbret, kjo ishte pushtet, i duheshin kuajt. Dhe të njëjtin kohë, ishte një mjetë i më i mirë, luftarak, ushtarak. Pasta i dënë të këta kuaj, sepse kishte trashëguar për babat të ti. E thuhet, se këta kuaj i kanë zanë kërëb në një prej luftrave. Thuhet se numri ty në ka qenë 1.000. Thuhet 10.000. Thuhet 20.000 kuaj.
ushtëria plot. Dhe sa të thosh nuk gabon, sepse shumë ka pas ushtëria i. E pjesë ushtërisë ti kanë qenë edhe kuajt. E që për ushtërinë ti kemi folë atë janë sorët e neme në detaje. Andaj s'kem nevojë këtu të kthehemi sërish. Këtu Allahu po thot se në një pasdite. Pasdite, para prendimit diellit, pas drejke, pasi që njësë ketë jo pasdite është. Sulejmani kërkoj prej parisë të ti, prej ushtarëve të ti, që ata kuaj, kjo race veçante kuajve, të qfaqen, të paracitën, sikur se paradat ushtarake që janë. Ku armatimi më i veçant i paracitët, para mbretit, para sultanit, para kryeministit, para kryetarit, për të pasë që ka ka dhe për të kënaqur, e të robi Zotit dhe për të falendëruar Allahun, të barek e vëtale dhe për të qetsuar se ka bagazh, ka mjetë luftarake dhe se mbretëria ti është e fort, për shtetit tina është e fort. Andaj kërkaj që këta kuaj të paracitin atina në një paracitje ushtarake, paradë ushtarake. Dhe këtë dole për i shikan, kuaj të shumë. Duke shiku këta kuaj, i pëlqyën shumë të kuaj. Sa që e falenderi Zotin që e ka që Zot. Dhe kërkej për së dyty me jarë dhe njëherë. Me asilë dhe njëherë. Thëtë Allah, ka thonë Sulejmani, fe kale inni ahbab të hubbel khiri, anë dhikri rabbi hatta të varet bil hijab. Këtu për përshkruun se sa fërt i deshi këta kuaj, Sulejmani, fërt i deshi këta kuaj. Dhe tha, unë i desha këta kuaj, shumë, më shumë se sa kuaj të tjerë, më shumë se sa krejt pasurin tjetër që kam. I desha këta kuaj, për hirë të Allahot, sepse i përdorin rrugë të Allahot, për me përquë mesajën e Allahot, fjallën e Allahot, për me imposhtur dushman të Allahot me këta kuaj. Atë shumë eshin këta kuaj, sa që fundi i tyre nuk dukej, nuk shifej, ose nuk shifej fundi i tyre nga plohëri mau, që e ngrenin këta kuaj duke hecër e duke usilë. Kjo është një kuptim. I këtia jeti. Kjo është një kuptim. Në kuptimin tjetër, e që me këtë kuptimin e parë, e ka cekur të biju, por nuk e ka favorizuar. E ka cekur Fakhreddin Razi dhe ka favorizuar, e ka thonë, vetëm këtë dojtë jetë e vërtet. Tjerat nuk mund tjetë e vërteta. Mendimi tjetër, e që janë shumica dërmuse e komentatorëve të Koranit. Thonë, se qëllimi është pjesë e parë i paracitit kuajt, ju i qfaqen kuajt në farmejdanin e madhë që ka pas, kjo në regullë, por të pjesë e dytë, kur tha unë i desha këta kuaj, kanë thonë se kuptimi është, unë i desha këta kuaj atë shumë, sa që o habita mas tyre, dhe më harrun namazin i qindis me falë. O angazhova pas tyre, sa që harrova me përkujtu Allahun, është për qëllim, kanë thonë, shumit se lemove namazin i qindis, deri sa përëndoj djeli dhe më shef djeli, nuk përshipet më e që ka lej koha. Kanë thonë, ata që kanë, favorizu këtë mendim, Sulejmani ka qeni njeri shumë e ashpër. Në të kuptim se o mirë, jo e ashpër zë më qarë, por shumë serjazë.
e ka majt atë farë që me thonë orën e vetës. Sa që njerëzit nuk kanë gudzu Sulejmanit, nuk kanë gudzu as me këshëllu, as me kujtu kur gjohë i qiqë. Këto dikur ata që ka paria vetë, po e shofin që koha po e tak, koha po ka lënë djilli, pa afrot, në përëndu. Kë nuk për falë namazin. Po kush guzën me të rekbretjet, me këshëllu, si jam të rekbretjet. Kush guzën, kush mërë guzimin, me thonë i dashë një zotit. Namazëve na ikë, nuk marrë në guzim, dere sa përëndaj djilli. Dhe ka tërtha, oj, unë jarë namazin. Thanë, po, valla, po, koha ka laj. Dhe atëherë tha o Zot, unë i desha kuajt, dhe habita mas tyne, e harrova me të madhuru ty dere sa përëndaj djeli, e që nuk kuptën se o pëndu të Allahu i madhuruar. Pra i ki që ndia, i ki namazi. Kështu kanë thonë shumice komentatorëve. Kështu kanë thonë. Ibnu Këthiri, anë pëse pajtën me këtë mendim, thëtë në vazhdim, nëse ka ikur namazë e Sulejmanit, atëherë, në mënyrë të prerë, apo prerëze, duhet jemi të bindur, se namazë i ka ikur shkak harrese, e jo, se aj e ka injoruar, apo ka nashkaluar, apo nuk ka marrë me të shkak se marrë me ka qenë angazhuar me kuaj, asë njëherë, por e ka harruar, dhe pejgamberi harroi, dhe thëtë ja hadithi Xhabirit, në Buhari dhe në Muslim, ku pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, jom el khandak, ditën e luftës së Hendekut, Hendek ka zotë një mujdit, por fjala ditën e Hendekut, kur ka përfundu beteja, që janë shpartaluar, armiqet, kanë fillu më këthi në Mekë, nga angazhimi i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, situatën aktuale ka harru me falë namazin e qindisë deri në perëndim të diellit. Një të ngjarë edhe Omeri. Po Omeri po i nem e po i mallkon e po lutet kundër Kurayshit dhe mekazëve, Allahu a bof kështu, o a bof kështu, o a bof kështu, na hek namazin po lutet. Tha ja Resulullah, Allahu a bof kështu e kështu, hala namazin që njëse këm falë. Pejgamberi tha, po, nëse kom falë, Omer. Edhe në kam harru me falë, e shgaluna, në kam prokupu me diçka tjetër dhe kem harru me falë. Dhe pas e përëndaj djeli, e falë një heri qindin, e pas ta e falë akshamin. Pra, nëse kalon namazin, e kalon namazin shka kërrese, për ndryshën nuk ka mundësi i pejgamber të Zotit në ndonjë mënyrë tjetër me lanë namazin, njërë absolute. A në pse ka problemat e seleftë se le të kanë thonë, ku e dimi ne se namazi i qindis ka qenë i obliguar Gotë Sulejmanit? Me qëfar argumentin e themi se namazi i qindis ka qenë i obliguar? Nuk kemi argumente, vërtet është. Ne kemi argumente, sa të duhë se pejgamber të gjithë janë falur. Por sahar janë falë, në cilën kohë janë falë, në drekë, mëzdite, në mëngjez, mas përëndimit, natën vonë, ma sikur se ne që kemi atësin, nuk e kemi të definuar asë kontë. Së dhe që tjetë, pra, mëndimi me i fortë, se pas mëndimit tim, është e që ka mëndanë Fakhreddin Razi, se qëllimi është kë shumë i deshi kuajt, i pëlqyën shumë ata kuaj, po për hatër të Zotit, jo për unën e vetë, sepse pejgamberët nuk e duan dënjan për veti, dhe këtë ne dinë aparimisht e të gjithë pejgamberët, nuk e duan dënjan për veti pejgamberët. Ata dënjan e duan për davet, për hirë të Zotit, për islam, kaqë, s'ka dënjanja kemet vlerë të pejgamberët, nuk ka, është pa mundur të ketë vlerë dënjajt e pejgamberit. Pastaj, pra, i desha të kuaj dhe ata atë shumë ishën sa që nuk mujtë mja pa fundin krejt. Pastaj, tha,
ردوها علي. كثمن مواد نهار تقواي كثمن النهار. فطفق مسحا بالسوق والأعناق مكثن النهار مو تقواي كنت من ديمنا بورتيا تساكم مكثن النهار مو تقواي برا يحصل شيء مي بو تقواي ذاتا shumë, imaginët e dhëtë mikuaj nëse janë, po dhe një mi bojnë sa të dush, se lërëmë nëse kanë qenë 10,000, e lërëmë nëse kanë qenë 20 mikuaj, kjo për donë krejt me i pa një ka një. Sepse është mret, sepse është komandant suprem, sepse ka ushtri, sepse donë të qëtësohet që këta kuaj e që janë raca me e mirë, janë arma me e fort, janë ajka e ushtri së tina, të mjetëve transportu të fjalla, pa dënë me kontrolu dhe mu qëtësu se këta jenë në regull ta më krejtë. Andaj për thëtë, orë duha aleje, këthëm në dhe një heroju njerës një, ka njeran. Fë të fika meshen bisu këvel anak dhe pja o prejk e ren, për shkom për ledha tanë, kontë, kuajve, krahët kuajve, qafën, pja për ledha tanë. Edhe nga dashuria për kuaj, edhe nga respekti, po edhe nga krenaria që i ka këta kuaj, po edhe shenë falenderimit madhët Allah që ja ka dhënë Allah këta kuaj, por edhe nga gëzimi që i ka këta kuaj, të gatshëm për të luftuar dhe për të përhapur fjallën Allah të Azza wa Jall, e që nuk ka kush që i delë që në kuajve e para, se që ta maheret. Kështu është kë kuptim? A më kuptimi par, indë lidhëm atë që të seko me heret. Kuptimin e dy të atyre që thamë se, kanë thamë, ati iki namazi, duke morë më kuaj, nën kuptën se a i bërim katë. Lëshejpe. Lëshejpe, por i iki, bënë një lëshim. Sepse sikur se deshte pak ma shumë dënjan, ma shumë se sa, Allahën e madhëruar. Si kur su angazhu pak me dënja për një kohë të shkurt, më shumë se sa me madhërim me i badet dhe të madhë dhe Allah, si kur se. A i ndijo ashtu, a i ndijo. Andaj, për thëtë, këta kuaj, o bënë në shkak, sebep, une, mu mik namazi, mu mik namazi, beri këto, dhe ka për shpatën, dhe renë për i prinë kuajt. I preu, thuhet i preu 900 nëse kanë qenë mendime atyën që kanë thonë se kanë qenë 1,000 900 i preu 100 i la tani këtu kanë thonë në lëmat se imam Taberiu rahmetullahi aleyhi ka thonë është pa mundur nuk ka logik pejgamberi zotit me prej këta kuaj për qenë prej kuajt farfoj kanë kuajt. Sfarfaj kanë kuajt që këti iki namazin e se ka iki namazin. Që ka bënë në kuajt? Kur gjithë bënën? Ska mënësi, ka thonë kjo punë. Ska mënësi. Të tjertë kanë thonë, nëse ka prej kuajt, ka thonë sadak. Dhe kjo është e lejuar, ko mishikalit hahet. Mishikalit hahet. Na shqiptarët nuk e hajna mishikalit. Sepse hanefi të thënë kështu. Kretë kërë ka hanefi, në ka hanë mishin e kalit. Njëherë i thashë, gjatë luftës tonë, atje në Shqipëri, përdërshëm dhe kuaj, edhe murëfën gjithë dhe gja, e për thëmë pronarit ati kalit, pas taj, thashë kërë kali ka qeni juni, thashë ka me të ti, ngo vlanë, më rëhe, Tha hojë hëtin, dash me honë se ha. Dash anë ti mirë ki. Ti mirë ki, sepse ti po gjikon me ato që a kënë dëgjuar, por unë për mëllën pak ma largë, se kini nevoj, së kini shumë tardhna, kalli hahet e mëlla, hahet kalli. Mëslimën të hajnë kalli. Por e bëhënife e ka orrejtur ngrënjën e mishit kallit. Veq e bëhanifja. E pastaj, në zonësat,
أبو حنيفة العلماء ما بانش محنفي أكان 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 كومنتور كت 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 حكم كت ديسبوزيت كت كراهتا أو ريتة أبو حنيفة برمي هون وايد أكان فان دسا كان فان أبو حنيفة كثانش أو ريتة من هون وايد أي كثان أسبكتن استراتيجيكو اشتراك يون أسبكتن ميشي تسمش sepse po të themi se lejohet me hunger quiet, njerëz do të prejnë quiet të hajnë. Po mi nëse tani prejnë quiet, se se le njëri që ka kalë në prejnë, e me arë koha për luft, që bëjnë ana? Me që shkënë në luft? Dafa? Në kama? Shkohet luft kam? Andaj, ka dhamë fëtë fa, mas me hunger, me thonë është të rejti me hunger quiet, si mas preventive, për të ruajtur quiet, si mjet luftarak që pate ushtëri është shumë mangë dhe asë gjithë kuaj se nuk për. Nuk mund të bëj. Së dhe që tjetë, këthejme në temë. Pra thuhet, se nëse i ka prej kuajt, i ka dhënë sadak. Kaq. Nëse i ka prej, ka dhënë sadak. Ani pse, që shtë Fakhreddin Arrazi, i cili e përcen mendimin e parë sa i ka ledhatu kualt, i ka përkdhel kualt, sepse shprehja Allahut, fattafiqa mashan, edhe ka filluar me farkim. Mes është me dhanë mes kresë, kur marëm abdes. Mes është me dhanë mes qërapave në mes. Në dhe në gjuhën tonë i përdurëm ne, jepi mes në qërapave. Që ke shprehë, që ke fjallë? Por kjo fjallë, në gjuhët arabe, përdoret me fërku, a përdoret edhe me ra, pra përdoret me ra me qka, me shpat, pa përdoret me ra dhe me dorë, me fërku me dorë. Andaj varse se e kuptu nga anë gjuhësore, po edhe nga komentet e ulemave të selefe që i kanë dhamë. Raziu thët, po tishtë ashtu si që po thoni ju. Se Sulejmanit i iki namazi duke o angazhuar me kuaj. Dhe se aj, si shenjë pendimi dhe këthimi të Allahu, për dënë me thirë kuajt, pëse me thirë kuajt? Ka qenë dasht me udhës, ka qenë për një pejgamber, me raj stikfar, më pëndu të Allahu, sikur se Davudi që pëndu, e ranë seqde. Davudi me momentin që e kuptoj se ka gabuar, min njëherë e ranë seqde. Dhe nuk o ngrit lartë, duke që i kryt prej seshdes, pa i afal i madhi Allah, azze u gjelë gjenohen. Pra dhe kë ka qenë dasht me ra istikfare, me ra në seshde, me kërkut e zot i falje, e jo, me kap shpaten, e mi bo tërë kuajve me i prej. Andaj thëtë s'ka le gjikje pun. Pastaj Allahu, për urdhërën për nga mirën e tina me pasu Davudin dhe Sulejmanin. Ka për urdhërën me pasu, ka për ceket nga bim ti të madhë, nuk pa përputhet. Andaj me për përshtatshme është që kë nuk ka bërë gabim. Dhe nuk i ka thirë kuajt, por i ka lidhatuar, i ka përkdhelur kuajt. Këtu janë folje dhe shumë gjana tjera, këta që atëse ka ndash vetëm këtë që kam përzgjedhur, për ndryshe ka shumë gjëra, të cekë ora për libra të tefsirit, ndërto këta kuaj ka ndalë ka detë, pej detit, ndërto këta kuaj kanë qenë me krah, ndërto, pasi ka myjtë këta kuaj, Allahu Azza wa Jalla ka kompenzu, ja ka dhanë dhe kuaj tjerë me krah, ndërto, pasi ka myjtë këta krah, pasi ka myjtë këta kuaj, pasi ka prej, Allahu Azza wa Jalla kompenzim, ja ka dhanë erën si ushtri, se dhe në këtë kuaj ka pas mjetë transportus kuajt, e mas të një ka dhanë Allahu erën, dhe mendime tjera të se kanë cekë ulemat, e që shumicën e tyne nuk ja vlenë me cekë, për posë që duhet të respektojnë për hirë të respektit ndaj ulemave tonë të respektuar. Për ndryshë nuk ja vlenë me cekë qdo gjithë qëfar e kanë cekur ata. Sepse shumicë e tyne kanë marru nga Israiliatet, si që thët Ibn Kathiri dhe shumë të tjirë. E Israiliatet janë thashëthëme komente
të arabinëve të ndryshëm që fot, të cilët kanë përcjellur kohë pas kohë, e ne nuk e dim ata çka kanë bërë, të kanë bërë, ata si pejgamber nuk janë të njohur për ne, me ditë kanë qenë sinqertat, pas sinqerta kanë shtuar, kanë paksuar, andaj ne nuk e marrëm se të sakta ato. Kjo është tregimi i parë. E kemi tash ngjarën e dytë. Por koha është e shkurtë. Apo me lanë me kaqë. Se s'mund të akry. Përfundojmë me kaqë. Mësë nga betet një gjysë, pas ka kalu një orë, që kemi folur, insha Allahu Teala, javën tjetër e cekëm, pjesën e dytë, fragmentin e dytë, e që është edhe e mjaftë interesant, që ka të bëjë ardhë pejgamberit e Zotit Sulejmanit, alaihi salam. Allahu e din më së miri, më Allahu alam, wa sallallahu me, wa salli, wa barik, wa an'im, على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته